që asnjë deputet dhe deputete, përfshirë dhe mua, ka detyrimin të qëndroj në sallë kur për një arsye apo për një tjetër nuk mund të jetë në sallë. Së dyti, shiko, keni dy orë që më kërkoni, tani vi, do më lini të flasë. Së dyti, dëgjon e gjithë qeveria këtu, dhe sigurisht që një debat i zgjatur me aq shumë orë sa që shkërkuar edhe normal, nuk mund të jetë një debat i ndjekur nga gjithë, por ama, gjithçka që thuhet këtu dhe që ka interes për ne, shënohet dhe analizohet më pas. Së treti, unë nuk u largova, ose më sakt, nuk erdha në orën 4 për asnjë arsye tjetër për shkak të ngarkesës punës si rezultat i faktit që pas nesër duhet largohem për shumë ditë, relativisht, dhe për këtë arsye janë shumë detyra për të ndjekur. Megjithatë, kur mora mesazhin nga kryetarja që ju ishit ngritur çështjen, që unë t'jemi pranishëm gjatë fjalës së kryetarit të Partisë Demokratike, unë thash do të vi në orën 5. Dhe me idenë që përderisa ishte nevojshme prania ime kur flet kryetari i Partisë Demokratike, atëherë do vazhdojnë të flisin të tjerë dhe në orën 5 unë do isha këtu, kryetari do merrte fjalën dhe unë do të plotësoja dëshirën e tij dhe tuajën që të isha i pranishëm pavarësisht shtrëngimit në kohë. Por në ndërkohë ju bllokuat foltoren. Dhe ajo çka thashë më parë, dhe po e përsëris prapë, me të keq, me akte që vënë për para, forcën fizike, përdorimin e trupit si penges, me ne asë nuk kemi fituar asë njëherë dhe asë nuk të fitoni asë njëherë. Prandaj, ja ku jam, i gatshëm të dëgjoj kryetarin e Partisë Demokratike dhe i qëndroj 100% të gjitha atyre që thash sot. Fakti që jam këtu dhe po ju them përsëri, e gjykova të drejt kërkesën tuaj që unë të jem këtu i pranishëm. Jo, unë nuk kam asnjë detyrim kushtetues dhe ligjor dhe normativ që të qëndroj këtu kur mendoni ju se duhet të qëndroj dhe për aq kohë sa mendoni. Ndërkohë, unë nuk e di që është ora 6, po di që unë ju thash do të jem aty në orën 5, mirë për ju blokuat foltoren. Dhe duke qënë se ju blokuat foltoren, unë detyrova të pres që ju t'i hapë një rrugë arsyes, edhe ja ku më keni. Pra, Taliani, mos flisni nga vendi, ju lutem. Mendoj që është, megjithatë, e kuptoj, është tough love, do ta kalojmë me durim. Jo. E kam vendosur që realisht do të bëj çmos për të krijuar kushte psikologjike pozitive. Por një gjë po ju them. Mos e abuzoni as tolerancën, as mirësjelljen. Dhe
Po ju them, keni 8 vjet që përsërisni të njëjtën gjë me shpresën se do të arrini një rezultat tjetër. Është një shprehje e urtë që thotë, mos përsërit të njëjtën gjë kur do të arrish një rezultat tjetër. Keni 8 vjet që e bëni këtë gjë. Juve jeni në drejtën tuaj të vazhdoni. Unë për veten time jam këtu tani me kërkesën tuaj. Jo, nuk kam asnjë detyrim të jem këtu, sepse aty është e gjithë qeveria, aty është zëvendës kryeministri, dhe për fatin tim të ndryshëm nga juaj, unë kam shumë detyra. Dhe dëgjimin e debatit e bën një trup e gjitha e angazhuar, me shumë respekt, me shumë vëmendje, dhe nëse vini re, juve nuk ju ndërhyn njëri nga vendi, juve nuk ju bërtet njëri nga vendi, juve nuk ju tregon njëri vendin kur shkelni me dyja këmbët rregullore, me gjithatë nuk ka problem. Unë thjesht do të të sqaroj arsyen e mosarjes sime, dhe nuk kam asnjë nevojë që t'ju justifikohem, por ju them të vërtetën. Dhe sa për frikën apo për trimërinë, unë mendoj që zgjedhja është shumë e qartë. Unë kam zgjedhur frikën, trimërinë ja u kam dhënë juve, dhe si trembur kam ardhur këtu tani, që t'ja aty mbrapa dhe dëgjoj. Por ju lutem shumë, mos e fyeni inteligjencën tuaj, mos fyeni inteligjencën e prindërve tuaj, mos fyeni inteligjencën e njerëzve që na ndjekin. Keni mbajtur 2 orë foltore mblokuar për një absurditet. Ndërkohë që fare mirë debati mund të vazhduar, dhe unë në ora 5 do isha këtu. Me të keq, po ju them prap, asgjë asnjëherë nuk do fitoni. Me njerëzillok, se s'po them me të mirë, gjithçka mund ta flasim, mund ta diskutojmë, s'ka si problem. Por që të mos kemi herë tjetër një këtë çështje, se kur unë qëndroj këtu, dhe se kur unë largohem nga këtu, ashtu si kundër çdo njëri nga ju, se ju u largua 2 vjet dhe ne nuk bllokuam seancën që do themi hajdeni tani. Kështu që çdo njëri nga ju vendos vet kur rri, kur largohet, çdo njëri nga ne vendos vet, por në respekt, po të them prap, që të kuptohet. Në respekt të kërkesës suaj, që unë të jemi pranishëm, nuk kam asnjë detyrim në asnjë formë. Në respekt të kërkesës suaj, që unë të jemi pranishëm, që të digjoj kryetarin Partisë Demokratike, kryetar, hajde, unë jam brapa, i tëri vesh për të digjuar. Fjala për Zotin Lurzim Basha. Sërish procedurë, zotin Lushaj.